Përfundimi i studimeve themelore për shumë të rinj nuk është edhe fundi i ngritjes së tyre akademike. Ata për të ngritur veten e tyre në aspektin intelektual e profesional nuk ndalen aty, por për të fituar edhe më shumë njohuri dhe përvojë në fusha të caktuara, vazhdojnë studimet në nivelin e dytë master. E tillë është edhe studentja Endrita Shabani. Studimet themelore Endrita i ka përfunduar në drejtimin pedagogji e përgjithshme. Ajo tregon se rruga e saj e studimeve ishte me plot sfida për arsye se ishte kohë e viteve pandemike. E jo me knoqër me rezultatet edhe me punën e profesorve, edhe pse momentin kër anë e kom fillu vitin e por, ka fillu edhe pandemia edhe pak normal mësimi online edhe këto vështirësit, po më përgjësi jam shumë e knoqër me rezultatin edhe me punën që kom arrit. Endrita për studimet master ka bërë për zgjedhjen e një programi shumë të nevojshëm për shoqërinë në ditët e sotme, përveç aspektit profesional, është edhe shumë human. Në për master kom zgjedhë drejtimin apo departamentin edukimi inkluziv, për arsye se duke e por se sa shumë kemi fëmijë me nevoja të veçanta që ndoshta dhe prindrit nuk e kanë halo atë vetbesimin që me i paracit në opinion, edhe duke posër parasysh mungesën asistentëve, inkuadrimin, inkurajimin, edhe kom zgjedhë këtë drejtim. Edhe shpresoj që të pranu në fillimisht, të arri rezultat edhe të arri sukses që me përfundu, edhe pse jo në të ardhmen me u punësu. Në fakultetin e edukimit, përkatësisht në programin edukim parashkollor, ka diplomuar në studimet themelore, edhe Rondina Syla, ku puna me fëmijë çdo herë ka qenë ëndër e saj. Gjithmonë më ka pëlqyer si drejtim, sepse puna me fëmijë është diçka shumë e mirë, edhe fëmija janë gjithmonë e ardhmja jonë, sigurisht. Edhe gjithmonë e kom pas prioritet që edukimin, pse më stazë gjithme, sepse edhe na vynive si femra, si domas, që të kemi edhe më vanë diçka për fëmijët e tonë, që t'jafmi diçka një eduke më të mirë, diçka më të mirë për fëmijët e tonë, për t'ardhmën e fëmijëve tonë, kështu që gjithmonë më ka përqyë si drejtem. Rondina Syla është nën e dy fëmijëve dhe vjen nga qyteti Ferizajt. Por, pavarësisht angazhimeve familjare, ambicjet e saj i tejkalojnë të gjitha sfidat për të ngritur në anën akademike. Për këtë, Rondina tashmë ka aplikuar për të qenë pjesë e studimeve master në programin Udhëheqja në Arsim. Drejtimin e kam zgjedhë Udhëheqja në Arsim, sepse më shumë më konvenoj ke si si master dhe për shkak të punës, sepse ne kemi pas 4 vite programi edukimit parashkollor, i ka pas vetëm 4 vite, kështu që nive master gjithmonë mundet edhe 2 vite është pedagogjia, por unë e kam zgjedhur Udhëheqjen e Arsim, më ka pëlqyer si drejtim edhe mendoj që kam u pranu, shpresoj, edhe do të mundohemi të japim më të mirën për fëmijët tonë, për Kosovën tonë, për të ardhmen tonë, kështu që gjithmonë do të me hecë për para. Në studimet e nivelit të dytë, atë master, këtë vit akademik në Universitetin e Prishtinës, pritet të regjistrohen 2303 student në 14 njësi akademike. Nga i gjithë ky numër, 12% apo 280 student do të pranohen nga komunitetet jo shumic të cilët jetojnë në Kosovë. Fakulteti më i kërkuar këtë vit është ai i edukimit, i cili ka para parë të pranoj 360 student në 12 programe në studimet master. Por mungesa interesimit nga të rinjët është në programe të cilat ofrojnë studime master për t'i përgatitur kandidatët për mësimdhënës të lëndës së teknologjisë informative. Në këtë program, interesim kanë shprehur vetëm 2 kandidatë. Kemi disa programe që janë ose tërheqin më shumë
kandidat për të regjistruar, dhe këto janë kryesisht programet e edukimit të përgjithshëm. Konkretisht, programi edukimit inkluziv, programi i udhëheqjes arsimore dhe programi i këshillimit pedagogjik dhe mësimdhënie dhe kurrikula janë programet cilat ndër vite po tregojnë se ka më së shumti të interesuar për të vazhduar studimet. Nësa në mesin e programeve që përgatisim mësimdhënës të lëndëve të caktuara, kemi programin e matematikës dhe gjuhës shqipe si programet me më interes për cilat po shprehin interesim kandidatët. Kemi një situatë në vitet e fundit që po shohim se ka mungesë të interesimit të studentëve për studiu në fushën e shkencave eksakte. Natyrisht ne programet tonë ofrojnë për perspektivës së përgatitjes për mësimdhënës të shkencave dhe jo për studime akademike. Dhe ky interesim natyrisht reflektohet ndoshta pjesërisht edhe për shkak të mungesës vendeve të punës në sistemin shkollor. Konkretisht, programet e shkencave eksakte janë ato programe në cilat kemi jo më shumë se dy kandidatë të interesuar për një vend të lirë dhe ne kemi shku edhe në zvoglimin e numrit të grupit në parasyet që të mundohemi që programin të mbajmë si vazhdimësi për që përgjigje nevojave të tregut të punës. Po ashtu, një gjë shqetësuese është edhe mungesa e interesuara për të bërë mësimdhënës të teknologjisë informative, si një fushë shumë me interes, dhe kjo po besoj ndërlidhet me mundësinë e punësimit të rinjve në tregun privat në këtë fushë, dhe ndoshta pamundësinë e sistemit të arsimit që të ofrojë kushte dhe ta bëjë këtë profesion më tërheq duke përfshirë edhe stimulimin me pagë. E në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, programi më i kërkuar nga të rinjët, i cili të i kalon gjithmonë kërkesat e para për pranim, është ai i inxhinierisë kompjuterike dhe softwareike. Kjo për arsye se punësimi me këtë drejtim është i sigurt, qoftë në tregun vendor edhe atë ndërkombëtar. Në këtë fakultet kemi kërkesat për 90 studentë të ri në 3 drejtime, në drejtimin e inxhinierisë kompjuterike dhe softwareike, drejtimin e teknologjisë informacionit dhe komunikimit dhe drejtimin elektronik, automatik dhe robotik. Interesime, për momentin kemi në gjitha programet, po një interesim i madh vërejt në programin e inxhinierisë kompjuterike dhe softwareike. Pse është kjo? Do të thotë ka ndodhur viteve të kaluara, çka bën më të veçantë? Janë disa vite. Ka gati se një dekadë që në këtë program kemi kërkesa shumë të mëdha apo aplikime të mëdha nga edhe në master edhe në bachelor, për arsye se kemi një treg të sigurt të hapur, është tregu më on edhe i jashtëm, edhe i mbrenshëm, ku ne kemi pak një problem në gjatë barvojtjes mësimit në studentët master dhe në studentët bachelor për arsye në vitin e fundit, për arsye se studentët bachelor në vitin e fundit, ku shkojnë me bo internshipin, praktikën profesionale në industri, ata shumica veç vrejet atje që kanë morë një ritë mjaftushme dhe në studime, plus një ritë atje që i kurorëzojnë me punën teorike në punë praktike, atë ndalën në punë, dhe këto është një problem pastaj edhe të aplikimit në master, vitet të fundit i vequm, i theksum për shkak se ato përpunësohen vetëm me bachelor, e mos flasu me master. Dhe ta e përparësia e madhe që është fakultetin tonë, që unë dihem mirë shumë si dekan edhe stafi i ndihet mirë, është se studentët tanë edhe në brenda dhe jashtë vendit, po i pret një punësim i sigurt. Dhe kemi nxjerrë edhe statistika të mjaftueshme, kemi bënë përmes projekteve me ambasadën amerikane, kemi bënë përmes projekteve me shoqërinë civile, projekte të ndryshme. Këto 2 vite sa kam qenë dekan dhe ne na del që vetëm ndonjë student që diplomon këtu, qoftë master, qoftë bachelor, që nuk ka interesim të punësohet, por do më mirë vetëm jetë akademike apo ka ndonjë qëllim tjetër, për ndryshe të gjithë punësimi i sigurt. Domthonë në nivel të universitetit, po dhe të vendit, nëse krahasojmë me të gjithë në statistika që i kanë pasur, ne qëndrojmë dot më së miri me studentët e punësuar pas diplomimit. Për funksionimin e një departamenti, seksioni, dege, drejtimi apo programi të njësisë së caktuar akademike, është i nevojshëm numri minimal prej 5 deri në 10 student. Ky parakusht i përcaktuar në statutin e UP-s gjithnjët i kalohet nga kërkesat e të rinjve për të qenë pjesë e studimeve në fakultetin e mjekësisë. Por numrat të cilat përcaktohen nga menaxhmenti këtij fakulteti gjithherë bazohen në nevojat dhe kërkesat e tregut të punës. Këtë vit akademik, në studimet master, janë para partë të pranohen 60 student në 2 programe,
në fizioterapi dhe edukim në kujdesin shëndetësor. Vullnet Gashi pas përfundimit të studimeve themelore në drejtimin e fizioterapis, në po të njëjtin program, aplikoi edhe për studimet në nivelin e dytë. Kam përzgjedh për me vazhdu njëjtë fizioterapi, është viti i dytë që po hapet dega e masterit në Kosovë, se për disa vite me radhë nuk ka qenë, ka pas mundësi vetëm jashtë vendit. Jam i lumtur për këtë se është shumë më lehtë për neve, për shkak se siç dihet problemi me vizat edhe me gjëra tjera që na pamundson pak për me dalë jashtë vendit. Po këtu tash është viti i dytë. Unë jam shumë i kënaqur që kam ujt me kon, do të thon, njëri prej pjesëmarrësve në aplikim të masterit edhe shpresoj që të jem prej njëri prej studentëve. Klientat mjekësore kanë qenë preferenca jamja qysh prej fëmijë, po pse fizioterapia është pse mu më pëlqen me punu manualisht me pacientat edhe më duket që është një metodë ma direkte e shërimit të pacientëve. Ka ona akademike nuk është që për mu, lunë rëllë shumë, puna e masterit, po du për me mri hala dhe grada tjera edhe mas kësaj me bo doktoraturës e PhD ose diçka tjetër, e kjo është vetëm një hap më tutje në shkëllimin të. Të drejt pranimi në Universitetin e Prishtinës kanë edhe të gjithë kandidatët e tjerë, të cilët i kanë përfunduar me sukses studimet themelore, në të gjitha institucionet e akredituara të arsimit të lartë në Kosovë. Një nga këta të rinë është edhe Leonita Daia, e cila studimet themelore i ka përfunduar në një bartës privat të arsimit të lartë, e për studime master aplikoi në Fakultetin e Mjekësisë në UP në drejtimin infermjeri. Qëta është e madhë shumë të është puna që o ka duhet dhe ju vetëm vendin tonë, po edhe në krejtë botën. Nuk është arsyeja për me dalë jashtë, a më bësë që njësër a mas njësër që shënë të i krejtë, ko me posë shumë vendat punët që kanë më liru. Edhe master është diçka plus për neve që kryjmë edhe pse jo dy vitës janë ku gjohë. Fakulteti i Mjekësisë është ajo njësi akademike prej gjithsej dy njësive që kanë hapur konkurs pranimi edhe në nivelin e tretë të studimeve, atë të doktoratës. Këtë vit Fakulteti i Mjekësisë për studimet e doktoratës ka parapar të pranoj gjithsej 24 kandidat në tre programe, atë të shëndetit publik, mjekësi paraklinike dhe mjekësi klinike. Edhe në fizioterapi kemi pas shumë aplikant, edhe në edukimin në kujdesin shëndetësor kemi pas shumë aplikant, edhe në doktorat kemi pas pra mjaftu shumë, do më thonë, aplikant. Në fakt një asniherë nuk e kemi problem, do më thonë, numrin e aplikant, do më nuk në ndodhë që me pas ma pak aplikant se sa pozita që në të shpallura në konkurs, nësa ma pas taj faktisht se cili aplikant, dhe më thonë, ose aplikimi i tyre prashqyrtohet nga komisionet cilis veç është formu sot nga Këshilli i Fakultetit Mjekësisë, edhe mase procedohet si pas regullave të para në konkurs. Dy programet të master faktisht jenë programe cilat i hynë punë edhe tregut punës, edhe faktikisht pjesës akademike. Dërsa programet e doktoratës, dhe më nga duhen qoftë për rekrutimin e stafit, sepse stafit duhet të përfundoj studimit e doktoratës për të pas mundësi me hy në konkurencë për të qenë stafi regull, po nga njerë edhe si stafi angazhuar, po edhe për tregun e punës, sepse me gjitha tregu i punës Kosovë është zgjeru, dhe më thënë nuk është se kemi përzen vetëm një institucioni cili ofron shërbimet saktuara, prandaj doktoratat cilat fitohen në Universitetin e Prishtinës shfrytëzohen edhe nga tregu i punës në Kosovë. Senati i Universitetit të Prishtinës në bazë të ligjeve dhe rregulloreve në fuqi për arsimin e lartë ka shpallur konkursin për doktorat, e në të cilin konkurs do të pranohen vetëm 32 kandidat në gjithsej 5 programe, në vetëm 2 fakultete, në fakultetin juridik dhe atë të mjekësisë. Derisa në mjekësi ishin 3 programe për 24 kandidat,
në fakultetin juridik, janë para parë të pranohen gjithsej 8 kandidat në 2 programe, në të drejtën kushtetuese dhe administrative, si dhe në programin e drejta ndërkombëtare. Arsyet se ky numër kaq i vogël i kandidatëve për në doktorat dhe hapjes së konkursit vetëm për 2 njësi akademike, i tregojnë drejtuesit e menaxhmentit të Universitetit Hasan Prishtina. Në mbledhjen e kaluar të Senatit të Universitetit të Prishtinës janë aprovuar edhe 2 programe të studimit të nivelit të doktoratës, një program që është një program i përbashkët me Universitetin e Ljubljanës në fushën e edukimit, si dhe një program tjetër në fushën e inxhinierisë elektrike dhe kompjuterike, dhe këto 2 programe do të shkojnë për t'ju nënshtruar procedurës së vlerësimit përkatësisht akreditimit. Në anën tjetër ka programe të studimit cilave ju ka skadu afati i akreditimit, por ka edhe programe të cilat kanë dështu në procesin e akreditimit, meqense Këshilli Kombëtar i Cilësisë, përkatësisht Agjencia Kosovare për Akreditim, ka vendosur një manual me kritere shumë strikte dhe Universiteti i Prishtinës është duke analizuar rekomandimet e ekspertëve ndërkombëtar në mënyrë që në të ardhmen të jemi më të suksesshëm në këtë nivel të ofrimit të studimeve. Jo gjithherë ndërlidhet me numrin e bartësve, për ndryshën nëse i referohemi vlerësimeve lidhur me numrin e publikimeve, Universiteti i Prishtinës është duke shënuar progres, por jo gjithmonë refuzime ndërlidhen me numrin e bartësve dhe plotësimin e kritereve të bartësve, ka aty edhe elementet të përfshirjes infrastrukturës hulumtuese, laboratorike, buxhetit të dedikuar për programet të veçanta të studimit, regulativave të ndryshme që lidhen me etikën në kërkime shkencore, pra janë njësër standardesh dhe rekomandimesh që duhet të plotësohen para se një program të merë vlerësim pozitiv për nivelin e doktoratës. Kandidatët për të qenë pjesë e studimeve të doktoratës ndër kritere për të drejtë aplikimi në konkurs, kanë edhe notën mesatare, e cila duhet të jetë jo më e ulët se 8 në secilin nivel të studimeve paraprake veç e veç. Ndërsa një gjë të tillë nuk është përcaktuar për kandidatët në nivelin e studimeve master, gjë e cila konkurrencën e bën më të madhe ndërmjet të rinjve për të fituar një vend të studimeve. Numri që duhet të pranohen student është 31, mirë po numri se sa janë duke aplikuar nuk e di saksisht, po bas fjallëve që i kam dëgju, ka konkurencë, ka t'intereson shumë, kështu që e ndjim pa konkurencën, po shpresojmë edhe besojmë në fatë në këtë rrasë që ndoshta do të pranohem e pse jo. E ka me pas konkurencë shumë edhe këtu, kush që ka kry studimet të mëllorën në shtetit, ka pas një rima të mëzajat se në vesu në tim që nivelli i ju një shtetit, një universitetin e shtetit edhe në privat nuk është i një, a më përmajmë shpresa edhe normal du të më mësu. I friksohesh konkurencët? Jo, nuk e friksohem, me përgatitje duhun, krejt puhen. Normalisht të gjithë e kanë atë stresin, provimi pranus është diçka që është një sfidë edhe sfidat e mdoja gjithmonë normal janë, po me kalimin edhe me mundimin që do të mundohemi të bëjmë, ta shumë i tash, se qka. Po vetëm sa ke një profesoresh e edukimit dhe e lypi e kërkoj numrin të udhëheqja në arsim, pat ko gja konkurencë edhe të pedagogjia. Viti akademik në arsimin e lartë pritë të filloj më 3 tetor. Për këtë, përgatitjet nga menaxhmenti i UPS thuhet të jenë filluar qysh në muajin maj. Universiteti Prishtinës i ka filluar përgatitjet qysh në muajin maj, me shpalljen fillimisht të konkursit për personel të rregullt akademik, ku kemi pas 300 pozita për emrime, riemrime dhe avancime, pastaj shpall konkursi për bashkëpunëtor të jashtëm për ligjërata dhe ushtrime, për vende të papëlqyera është përsërit. Tani, po ashtu janë shpallur, si që thate dhe ju, konkurset për nivelin e studimeve bachelor, master dhe të doktoratës, ka investime dhe në hapësira, edhe në infrastruktur, kështu që ne i kemi bërë të gjitha përgatitjet që viti akademik të filloj, ashtu si që është e paraparë me statutin e Universitetit të Prishtinës. Për pritjen e studentëve, tashmë janë të gatshëm edhe të gjitha njësit akademike.
Drejtuesit e fakulteteve thonë se presin që gjithçka të nisë mbar me fillimin e muajit tetor dhe të startohet me mbajtjen e ligjëratave të rregullta. Ne kemi bërë gjitha përgatitjet për të filluar vitin akademik sipas dinamikave dhe planeve të parapara. Janë bërë sistemimi studentëve në përgrupe, me 4 tetor do të kemi edhe mirëpritjen apo pritjen e studentëve të ri që janë regjistruar në studimet bachelor, ndërsa për studentët master do ta bëjmë këtë në një fazë më të vonshme sapo të përmbyllet procesi i pranimit të studentëve. Po ashtu kemi bërë organizimin edhe të aspekteve teknike të regjistrimit studentëve, shpërdarjes së ID kartelave dhe praktikisht jemi të gatshëm që ta fillojmë vitin me kohë dhe pa ndonjë vështirësi të theksuar. Shpresoj që si vjet, domethënë mos me pas ndonjë problem që mundet më na e shty fillimin e vitit akademik. Deri në momentin kur po flasim nuk kemi, viti i kaluar ka qenë problematik për shkak të pandemisë, si vjet fatmirësisht nuk e kemi një problem tillë. Kemi përgatitur orarin më simur, kemi përgatitur laboratorët të cilët kanë qenë disa në riparime, kemi pas disa projekte ndryshme përmes projekteve që janë Erasmus, që kemi pas laboratorë që përshfryzojmë edhe për nevojat të ulumtimeve dhe për nevojat të studentëve. Studentët dhe stafi që të jenë të përgatitur sa më mirë për tregun vendor e ndërkombëtar, por edhe për pjesën akademike. Njësit akademike realizojnë marrëveshje bashkëpunimi me universitetet në rajon, Evropë e botë, për kryerjen e punës praktike hulumtuese e shkencore, si dhe shkëmbim studentësh e stafit akademik. Konkretisht kemi një projekt që synon të zhvillojmë një program master të përbashkë me 3 universitete evropiane që mendoj që do të jetë një risi dhe një nisë që do të shërbejë universitetit se si do të mund të ndryshoj paradigmën e ofrimit të programeve dhe studimeve. Në këtë projekt konkret kemi bashkëpunim me Universitetin e Tallinit në Estoni, me Universitetin e Varshavës në Poloni dhe me Universitetin e Ljubljanas në Sloveni. Dhe synojmë që ta bëjmë një program të përbashkët master për cilësinë dhe udhëheqjen dhe inovacionin në arsim. Të tri nivelet, qoftë studimet themelore, qoftë në ato master dhe doktorat, dhe më thonë janë të shumëta. Në Evropë, po i përmendit dhe duke filluar nga Bosnia, duke vazhduar pastaj edhe me universitetet në Zvicër, pastaj kemi bashkëpunime me Lin Shopingun, për shkak që është në Suedi. Së fundit, domthonë bashkëpunimet e fundit, pra janë bashkëpunimet me Universitetin e Izmirit në Turqi, bashkëpunimin me Universitetin e Napolit në Itali, dhe bashkëpunimet tjera që janë në proces, edhe të cilat priten me u formalizu pra në një kohë sa më të shkurtër që është e mundshme. Kemi arritur që vetëm në 2 vite të kalojmë numrin 15 ofër 20 marrëveshje që kemi bërë vendore dhe ndërkombëtare për internshipin, praktikën e studentëve, për bashkëpunimin me industrinë dhe për projektet që kemi me shumë universitete jashtë vendit. Aktualisht i kemi disa ne si fjek prim në Universitetin e Prishtinës me projekte të ngritjes së kapaciteteve, të projekteve shkencore. Bashkëpunimi në mes të institucioneve të arsimit të lartë në Kosovë me ato rajonale, evropiane, botërore, është edhe njëri nga kriteret që kërkohet të plotësohet nga Agjencia e Akreditimit e Kosovës. Çdo ditë në webfaqen zyrtare të Universitetit të Prishtinës të menaxhuar nga Prorektoria për bashkëpunim ndërkombëtar dhe rresori për marrëdhënie me jashtë publikohen thirrje qoftë për personel akademik, personel administrativ dhe student që të kalojnë një periudhë qëndrimi në universitete partnere. Krahas kësaj, në kuadër të skemës për ngritje të kapaciteteve në arsimin e lartë, projekteve Erasmus, Universiteti i Prishtinës është bartës dhe projekt në bartës dhe partner në më shumë se 20 projekte të skemës Erasmus dhe po ashtu kemi të nënshkruara qindra marrëveshje me universitetet partnere në Evropë e po ashtu edhe njësit akademike dhe në nivel të rektoratit nënshkruan edhe marrëveshje për bashkëpunime edhe me kompani të ndryshme dhe me institucione tjera të arsimit të lartë. Qoftë për punë praktike, për shkëmbimin e të dhënave, për aplikim në projekte të përbashkëta hulumtuese, profesionale e kështu me radhë. Mund kemi dhe një shifër?
Në vitin 2021 ka pas orientimisht 250 student nga Universiteti i Prishtinës, të cilët kanë kaluar në periudhë të studimit në universitetet partnere kryesisht evropiane. Cilat janë kryesisht evropiane? Mund t'i përmendim disa universitete, për shembull në Itali, në Universitetin e Zagrebit, pastaj kemi bursa edhe për Hungari, pra janë njësër universitetesh, detajet të cilave janë të dhëna edhe në webfaqen në fushën e bashkëpunimit ndërkombëtar. Procesi ligjëratave për studentët e nivelit master do të fillojë në gjysmën e dytë të muajit tetor.